Një dit pasi dorëzoi mandatin e deputetit socialist Irgus Çyrbia u thirr sërish sot në SPAK. Jo për gjë, po deklaroi që me Demek e kishte lënë vet mandatin e deputetit, jo se kishte halle me drejtsinë. Sot në SPAK, Çyrbia ishte i shoqëruar nga avokatja Brunilda Kulolli për komunikimin e masës shpërdorim detyre, duke u marrë kështu zyrtarisht i pandehur. Në momentin që doli nga SPAK, nuk pranoi që të fliste për mediat. Drejtohuni prokurorisë për informacion u tha i gazetarëve u largua menjëherë. Mendohet se bëhet fjalë për një kallëzim të Edi Balokos në zgjedhjet e vitit 2021, që e akuzonte për shpërdorim detyre në kohën kur drejtonte hipotekën e Durrësit pa e marrë ende mandatin e ligjvënësit. Gjatkohës që Çyrbia drejtonte hipotekën e Durrësit, ai është marrë në pyetje nga prokuroria e krimeve të rënda në atë kohë. Pasi dyshoi se kishte favorizuar Emiliano Shullazin për të përfituar prona në Durrës, ishte kjo arsyeja për të cilën Lulzim Basha e akuzonte më herët si deputet bashkëpunëtor të krimit. Këta paguhen me paratë shqiptarëve për t'u argëtuar, se s'ka shpjegim tjetër. Komisioni Hetimor për Shëndetësinë vazhdoi edhe sot teatrin e shërave banale, duke bërë që ky komision të mos shërbej për asnjë punë për cilën me Demek u kërkua me luftë të madhe nga ana e opozitës. Kryetari Albana Vokshi akuzon socialistët se po përpiqen të mbyllin komisionin me qëllim që të fshehin abuzimet me koncesionet e shëndetësisë. Jeni futur në shinat e paligjshmërisë për ta dështuar, por kjo s'ka për të ndodhur. Mos mendoni se duke e rrëmbyer do fshihni abuzimet 200 milionë euro, tha Vokshi. Kjo e fundit i kërkon krye parlamentares Elisa Spiropali, zëvendësimin e nën kryetarit Plaren Ndreca dhe prezencën e 5 deputetëve të përjashtuar. Vokshi kërkon në komision që të lejohet kthimi i deputetëve të opozitës pjesë e këtij komisioni, të cilët janë përjashtuar nga sekretariati i etikës prej kaosit në kuvend seancat e fundit plenare. Ndërsa për deputetët socialist në këtë komision, ajo thekson se nuk mund bëhet hetimi nga ata deputet që janë subjekt të SPAK-ut. Opozita vazhdoi edhe sot protestën para Bashkisë së Tiranës me Demek të vendosur për t'i kërkuar llogari ligjore kryebashkiakut Erjon Veljej. Se te Edi Rama nuk janë ban, kur në të vërtetë është ai koka kryesore që duhet i kërkojnë llogari për gjithçka. Por te godina qeveritare hedhin ca shashka dhe ikin flengjum në shtëpi se i kalon orari, thon pale që është edhe mosbindje civile. Sot ishte krau i djathtë i Lirmetës, Tedi Blushi, ai që u betua e u stërbetua se opozita nuk do të rrihiqet. Ai deklaroi se opozita do të përballet me çdo shmim edhe me jetën derisa të vendoset drejtësi për krimet e Erjon Veljajit dhe Edi Ramës. Prej ditës që Partia Demokratike sulmoi me Molotov selinë e Partisë Socialiste, atje ka jo vetëm njerëz dhe automjete të blinduara, por edhe trupa që rrin jashtë brenda për të qenë gati. Një skenar duket i gatitur me kujdes për të krijuar një precedent pa parë deri më sot. Një shpërthim sherri që të ndezë jo vetëm gjakrat, por edhe alertet ndërkombëtare për një destabilizim të Shqipërisë. Asnjëherë nuk ka ndodhur një sulm ndaj PS-s apo PD-s, jo se ato përfaqësojnë institucione, por se janë banda të fuqishme interesash biznesi e influencë në vend. Edhe sikur të bëhen bashk, nuk e kanë të sigurt qeverisjen, por që nuk ndodh të mund të arrijnë në një koalicion të madh. E si kundër përgjigje, po përdorin kartën e përplasjes civile për të polarizuar atë pjesë që po refuzon të votojë palët. Amerikanët po përgatisin një skenar të ngjashëm në malin e zi, ku një koalicion partish që nuk kanë mazhorancën të jenë më të rëndësishme se sa dy partitë e mëdha, e që atyre t'u alër kontrollin e dikastereve të sigurisë. Ky plan, i cili ka në brendësi aksionet agresive të SPAK ndaj korrupsionit të zyrtarëve të lartë, ka detyruar Edi Ramën e Sali Berishën që të reagojnë me agresivitet, plan të cilin e kanë aleatët të cilët po ndërmarrin masa profilaktike. Nga njëri autokrat e tjetri, Edi Rama vazhdon ditët dedikuar miqve të tij më të ngushtë, pasi përcolli presidentin Erdogan u nis drejt Hungarisë. Ai u prit sot në një takim shumë të ngrohtë nga kryeministri Viktor Orban. Në këtë vizitë zyrtare, Rama pritet të nënshkruajë një marrëveshje në sektorin e bujqësisë. Marrëdhëniet mes dy vendeve tona janë shumë të ngushta, nga që krerëve i hahet muhabeti sepse kanë shumë të përbashkëta, jo për gjë. Në vitin 2021, kryeministri Edi Rama zhvilloi një vizitë zyrtare në Budapest. Dy vite më vonë erdhi në Tiranë Viktor Orban, nga ku u nënshkruan disa marrëveshje, gjë e cila pritet të ndodhë edhe ditën e sotme. Mediat italiane raportojnë se qendrat e pritjes së refugjatëve në Shëngjin do të hapen javën e ardhshme. Sipas tyre ka përfunduar puna për përgatitjen e qendrave të refugjatëve në Lezhë në kuadër të marrëveshjes Rama-Meloni. Mediat italiane thonë se vendi i parë i pritjes në portin e Shëngjinit ishte tashmë gati prej kohësh, ndërsa ai në gjatër është dorëzuar ditën e mërkurë për testim. Sipas mediave fqinje, pasi të kenë përfunduar testet brenda një jave, struktura do të hapen dhe do të mund të mirëpresin personat e parë që do t'i nënshtrohen procedurave të përshpejtuara kufitare. Në detajet përshkruese, mediat italiane thonë se në këto qendra ka mure rrethues, kamera për gjatë perimetrit, një pajisje sigurie brenda, ku zbatohet juridiksioni italian dhe forcat e policisë italiane do të garantojnë rendin, kështu staf të UNHCR-s për të monitoruar respektimin e të drejtave të refugjatëve. Kërkesat për azil do të shqyrtohen brenda 4 javësh, ndërsa janë planifikuar lidhje
me videokonferencë me gjykatën e Romës për seancat e vlerësimit të paraburgimit. Vendimi i ministrit të brendshëm Ervin Hoxha për shkarkimin e Eloina Priftit, drejtores së kompanisë shtetërore Identitek SHA, që prodhon kartat ID dhe pasaportat biometrike, u trajtua si një akt rutin kur realisht është skandali një vjedhje të organizuar të fondeve publike. Paga 15.000 euro në muaj e drejtores së kompanisë Identitek SHA, Eloina Prifti, u miratua nga antarët e bordit me funksione drejtuese të larta në Ministrinë e Brendshme, në Ministrinë e Financave dhe në Ministrinë e Jashtme. Kryetar bordi i kompanisë kartave, ID e pasaportave është zëvendës ministri brendshëm Andi Mahilaj dhe antar Marbona Çuko, drejtore e përgjithshme rregullatore për çështjet e brendshme në Ministrinë e Brendshme, Lorena Plumbi e Jonida Gaba, ish drejtore të kabinetit të ish ministrave Bledar Çuçi e Taulant Balla, aktualisht shef sektorësh në këtë ministri. Antar bordit kompanisë së kartave, ID e pasaportave që kanë miratuar pagën mujore 15.000 euro për drejtoren Loina Prifti, janë edhe Tugert Lazi, drejtori i investimeve në Ministrinë e Financave, Donika Hoxha, drejtore e kabinetit të ministrit jashtëm dhe Maklem Misha, ish këshilltari ish ministrave Olta Gjaçka e Niko Peleshe. Por këta bordiste patronazhist me detyrat të larta në tre ministri nuk e kanë miratuar qësim pagën e drejtores, por sepse kanë përfituar edhe vetë mijëra euro nga kompania e pasaportave. Në një deklarat për mediat, nëna Aleksandër Sadikajt, Silvana Kalemi, së cilës i biri dhe vllai i u vra në atentate, thot se i ka dhënë policisë emrat e autorve apo porositësve të të dyja vrasjeve, të djalit të saj dhe të vrasjes së para disa javëve në Memalijaj. Ajo thot për mediat se kanë qenë 3 ose 4 persona me makinë me xhama të errët, ku është hapur xhami dhe kanë qelluar e janë parë nga larg. Sipas saj, policia e shtetit është në dieni. Sot do t'ju drejtohem si nëna Aleksandër Sadikajt dhe motra e shyqyri Kalemit. Ne jemi të pafuqishëm që të ndryshojmë atë që ndodhi, por ne kemi besim tek drejtësia e shtetit shqiptar në mënyrë që institucionet kompetente të vënë para përgjegjësisë autorët e këtij akti të rënd. Ne i kemi dërguar me emra në drejtorinë e policisë së Tiranës. Kemi besim tek policia e shtetit dhe drejtësia do të vjetë në vend. Kanë qenë 3 ose 4 persona me makinë me xhama të errët, është hapur xhami dhe kanë qelluar e janë parë nga larg. Policia e shtetit është në dieni. I kemi raportuar të gjitha kush janë dhe nga janë. Unë e kam bërë publike dhe e bëj dhe tani Ledion Hallushaj me shoqërinë e tij është autori i vrasjes së djalit tim, tha ajo ndër të tjera. 7 persona janë vënë pranga, një në kërkim e një tjetër nën hetim nga operacioni i një dite më parë, që zbuloi se prona e kadastrës ishte shndruar në shtëpi bari në mes të Tiranës. 3 prej të arrestuarve janë punonjës të OSHE-s, ndërsa në pranga janë vënë Erlin Tresa, Reshit Tresa, Asqeri Lika, Elvis Lala, Ervis Pasholari, Elton Cenaliu dhe Gzim Gjompali. Policia thot se ka sekuestruar një sasi të madhe të bimve narkotike të kultivuara, si edhe të gjithë infrastrukturën e nevojshme që i duhej një shtëpi e bari. Policia e Tiranës ka zbardhur vjedhjen e 200.000 eurove të një taksisti në zonën e Ishbllokut, ngjarje ndodhur më datë 4 tetor. Në kërkim janë shpallur 4 shtetas georgjan, për të cilët po punohet për kapjen e tyre. Gjithashtu është bërë i mundur sekuestrimi i një motomjeti, si dhe po vjon puna për gjetjen e automjetit i cili u përdor për grabitjen. Nga pamjet e siguruara konstatohen 2 prej autorëve që janë larguar me një motor. Njëri prej tyre është duke mbajtur në shpinë një çantë dhe duke komunikuar në telefon, ndërkohë që të dy janë të pajisur me skafander. 2 autorët e tjerë kanë qenë duke përdorur automjetin që po kërkohet. Taksisti ra prej grabitjes, teksa ishte duke parkuar automjetin e tij në zonën e Ishbllokut në Tiranë. Sipas informacioneve, autorët thyen xhamin e pasëm të taksis dhe morën një qese me rreth 200.000 euro. Taksisti punonte gjithashtu si një korrier një pike të këmbimit valutor dhe parati mori nga exchange-i për t'i dërguar më pas në bank. Banka e Shqipërisë ka rifiluar ndërhyrjet në tregun valutor në 10 ditëshin e parë të muajit tetor. Sipas burimeve nga tregu, Banka Qendrore ka ndërhyrë me blerjet euros në datat 3-9 dhe 10 tetor. Megjithatë, agjentët e tregut shprehen se ndërhyrjet kanë qenë për masave më të vogla krahasuar me ato të muajve të verës. Në veçanti, Banka e Shqipërisë ka realizuar blerje vetëm me bankat veçanta dhe kryesisht me ato që kanë kuotuar nivelet më të ulta të kursit në blerje gjatë këtyre ditëve. Vlerat e valutës të blera gjatë këtyre operacioneve nuk janë bërë publike nga Banka e Shqipërisë. Ndërhyrjet e kësaj të fundit sidoqoftë nuk kanë sjellë rritje të kursit të këmbimit, që të njëjtën madje preku një minimum të ri historik në vlerën e 98.7 lekëve. Megjithatë, mund të supozohet se në mungesë të ndërhyrjeve të Bankës së Shqipërisë, rënja e kursit të këmbimit të euros mund kishte qenë edhe më e madhe. Fill pas vizitës në vendin tonë, presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan udhëtoi drejt Serbisë,
Erdogan mbërriti në Beograd mbrëmjen e Sejentes, ndërsa paraditën e sotme nisi vizitën zyrtare, ku u prit me ceremonitë posaçme nga homologu serb Aleksandar Vučić. Mësohet se në takimin mes tyre dhe delegacioneve janë nënshkruar disa marrëveshje të rëndësishme me fokus tregtin, por palën më njëan dhe kërkesën e kahershme të Serbisë për të furnizuar me dron Bayraktar nga Turqia. Pasi e ka pritur Erdoganin në aeroport, Vučić ka thënë se kthimi i presidentit turk në Serbi është një tjetër mundësi për t'i forcuar marrëdhëniet miqësore dhe bashkëpunimin. Besoj se gjatë qëndrimit në Beograd ne do të punojmë për të përmirësuar lidhjet ekonomike, kulturore dhe politike mes shteteve tona, thot Vučić. Ditën e mbërritjes së presidentit turk, qeveria e Serbisë ka miratuar disa memorandume mirëkuptimi me Serbisë e Turqisë në fusha si punësimi, siguria sociale, ekonomia, industria dhe teknologjia, media dhe informacioni, rinia e sporti dhe menaxhimi emergjencave. Kjo është vizita e katërt e presidentit turk në Serbi prej vitit 2017. Uragani Milton që goditi Florida në dy ditë më parë shënoi 11 viktima, shkatrim dhe dëme materiale të jashtëzakonshme, mbi 3 milion shtëpi vijojnë të jenë pa energji elektrike. Përmbytjet më të rrezikshme kanë ndodhur në qarkun Sarasota, ku niveli i ujit arriti deri 3 metra. Sipas guvernatorit DeSantis, deri te njëjtën pasdite ishin shpëtuar nga ekipet e emergjencave 340 persona dhe 49 kafshë shtëpiake. Megjithatë, sipas drejtores së Agjencisë Federale të Emergjencave, uragani Milton nuk rezultoi as shkatrimtar sa shpritej. Ajo shtoi se pati 38 tornado që pasuan uraganin dhe që shkaktuan dëme kolosale. Stuhia e rrezikshme goditi me fuqinë e një uraganit kategorisë së tretë. Milton ishte uragani i dytë i fuqishëm në 2 javë që godet shtetin juglindor amerikan. Çmimi Nobel për paqe për vitin 2024 shkon për të mbijetuarit e bombës atomike. Lëvizja japoneze e mbijetuar nga bomba atomike Nihon Hidankyo fiton çmimin Nobel për paqe. Kryetari i Komitetit Nobelit Jorgen Watne-Friedens vlersoi përpjekjet e jashtëzakonshme të organizatës, fushatha e së cilës ka kontribuar shumë në krijimin e tabus bërthamore. Fituesi u shpall ditën e sotme në një ceremoni në Oslo, ku Rais Andersen paralajmëroi se kjo tabu kundër përdorimit të armëve bërthamore është nën presion. Komiteti Norvegjez i Nobelit vlersoi përdorimin nga grupi të dëshmive të dëshmitarëve për të siguruar që armët bërthamore mos përdoren më kurrë. 4 ditë përgatitje në Tiranë kanë mjaftuar për trajnerin e kombëtares Kuqezi Silvino që të bëjë gati ekipin më të mirë që do të hidhet në fush mbrëmjen e sotme për të sfiduar çekët vendas. Edhe pse në stërvitjen e fundit lojtarët që pritet janë titullar janë shkartisur në grupe të ndryshme. Një lëndim i Aslanit u duk sigur prishi planet dhe humorin e Silvinos, por nuk kishte asgjë shqetësuese dhe mes fushori e kaloi lëndimin. Me aktivizimin e tij titullar mes fusha merr formë Ramadanin dhe Laçin, ndërkohë Nedim Bajrami luan si ansor. Në kraun tjetër pritet jeta Asir Asani, në mungesë të Reimanaj dhe Armando Brojës, sulmi i Shqipërisë do të udhëhiqet nga Mirlin Daku. Ndërkohë në mbrojtje nuk ka dilema pasi do të luajë Mario Mitaj dhe Elsaid Hysaj nga krahët, ndërsa qendra do të formohet me dyshen Ismaili Kumbulla. Në port, nga minuta e parë do të jetë Thomas Trakosha, i cili shihet edhe si portieri numër 1 i kombëtares shqiptare.